Rogerti është një nga banorët më të spikatur në shtëpinë e Big Brother, duke u dalluar për personalitetin e tij të fortë dhe mënyrën e veçantë të lojës. Ai shfaq një kombinim të rrallë të inteligjencës emocionale, vetëkontrollit dhe aftësisë për të analizuar situatat në mënyrë të qetë. Këto karakteristika e bëjnë atë një lojtar strategjik, i cili nuk reagon menjëherë me emocione, por mendon disa hapa përpara se të marrë vendime. Një nga pikat më të forta të Rogertit është aftësia e tij për të komunikuar dhe për të krijuar marrëdhënie me banorët e tjerë. Ai di të dëgjojë dhe të kuptojë të tjerët, duke fituar kështu besimin e tyre. Në të njëjtën kohë, ai ruan një farë distance që i lejon të mos përfshihet plotësisht në konfliktet e panevojshme. Kjo e ndihmon të qëndrojë i balancuar dhe të mos krijojë armiqësi të forta, gjë që është shumë e rëndësishme në një lojë sociale si Big Brother. Gjithashtu, Rogerti dallohet për qëndrueshmërinë e tij psikologjike. Në një ambient të mbushur me tension, presion dhe dinamika të forta emocionale, ai arrin të ruajë qetësinë dhe të mos ndikohet lehtë nga provokimet. Kjo e bën atë një kundërshtar të vështirë për t'u mposhtur, pasi nuk bie lehtë në kurthet e lojtarëve të tjerë. Arsyeja pse Rogerti mund ta fitojë Big Brother lidhet pikërisht me këtë kombinim cilësish, strategji, qetësi dhe aftësi sociale. Ai nuk është vetëm një lojtar që mbijeton, por një lojtar që di të ndërtojë rrugën drejt finales. Duke ruajtur një imazh të qëndrueshëm dhe duke menaxhuar me kujdes marrëdhëniet dhe situatat brenda shtëpisë, ai krijon një profil fituesi. Në përfundim, Rogerti konsiderohet një nga lojtarët më të fortë në shtëpi, sepse ai nuk mbështetet vetëm te fati apo emocionet, por te zgjuarsia dhe vetëkontrolli. Pikërisht këto cilësi e vendosin atë në një pozicion të favorshëm për të arritur deri në fund dhe për të fituar çmimin e madh.